بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سوف نتواجدون من فرمان ديسا بريد سلسية وضعبارة الله سبحانه وتعالى أرم إشفيقواته أرم سلسية الله تشرت الرجل والقدمان شاء الله يكا دكان أسا دشبوتا شوش كان نار تكسد اندرشم شوش ثوين ديتار كنا مفرمان المغون Kjo është, ose si ku me thonë dikom, si dyshputa është e njëjtë. Tonë qëllimi është që Allah subhanahu teala i ka dikom. E kjo është cilësi qënësora Allah subhanahu teala, është khabirie. Dhe që pohohet me argument, ose prej Kuranit, ose prej sunetit pejgamberit sallallahu. Argument për këtë është suneti i pejgamberit sallallahu. Pra është hadithi që transmeton Buhariu dhe Muslimi prej Ebu Hurajrës radiallahu anhu, i cili e tregon se si çfarë do ndodh me xhehenamin ditën e gjykimit. Edhe thot se pejgamberi sa sa thon fa amma an-naru fala tamtali hatta yad'a Allahu tabaraka wa taala rijluhu. Thot se për këtë xhehenamit ai me gjithë banorët e shumt që do të futen ato banorët e xhehenamit, thot ai nuk do të mbushet derisa Allah subhanahu wa taala vendos këmbën e tina. Ton nëse ai në muslimi thot derisa të vendos qadamahu, do të vendos shputën e tina. Fa të kulu qatin qat, edhe ka me thonë mjaft mjaft nuk dua më. Do thot, edhe që shka unë hadithe tjera që xhehenami kur të shtypë Allah subhanahu teala me kamën e tina, atër gjitha skajet e tina do të mbushen me njerëz. Do thot do të shtypet edhe gjitha skajet e tina do të mbushen me njerëz. Edhe do thot mjaft mjaft ma se gjithmonë që është edhe në hadith edhe në ajetin Allah subhanahu teala surën Kaf, sarë që Allah subhanahu wa ta'ala hedh njerë në gjehnem, gjehnemi ka më thonë helmi me zid, a ka dhe më shumë, a ka dhe më shumë. Dhe deri sa Allah subhanahu wa ta'ala të vendos kamen e tina me gjehnem, atër a i ka më thonë mjaft, mjaft, ma nuk dëshiroj, tonë mus hedh ma njerëz në gjehnem. Kësë është i njohër, e Thejri ibn Abbasit, radiallahu anhu, i cili kër është pytë për kursijën, Allah subhanahu wa ta'ala është edhe ajetul kursi, ajetul kursi, ku thot wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard, kursiya Allahut i ka përfshirë qiellin dhe tokën. Ibn Abbas kur e ka komentuar kursin thot el-kursiyyu mawdi'ul qadamayn, kursi është vendi ku Allah subhanahu wa ta'ala i vendos dy shputat e tina ose dy këmbët e tina. Wal-arsh la yuqaddiru ahadun qadrahu, kursi sa i përket thot arshit askush nuk ka mundësi me caktu, ose me paramendu, me paraftiru madhësin e tin, madhështin e tina, ose madhësin e arshit. Pon aqë i madhë është arshit, ja Allah subhanahu wa ta'ala. Këtë e tharët, transmeton Ibn Huzejme në libre në tina e Tauhid, Ibn Ebishejme në libre në tina e Larshu, dhe Darimi jo në libre në tina e Raddu Ali al-Murisi. Gjithashtu e transmeton edhe Hakimi në libre në tina Mustadrak. E dhe thatë që kë e thar Ibn Abbasit është si pas kushtit të Buhariut dhe Muslimit. Do thotë është i saktë. Është hadith autentik, është hadith i sakt sahih. Sipas kushtit të Buhariut dhe Muslimit. Ka e Thejri ibn Abbas. Edhe me këtë pajtohet edhe Dhehebiu. Gjithashtu këtë e thar vlerëson se autentik Sheikh Albani në librin Mukhtasarul Ulum. I njëjtë e thar ose njëjtë fjalë transmetohen për një sahabiu tjetër. E që është Abu Musa al-Ashari radiallahu anhu, i cili gjithashtu ka thonë el kursiju me udi il kademejn, me udi il kademejn. Kursiju është vendi ku Allah subhanahu teala i vendos dy këmbët e tina. Në shukarët, në dy si, në dy këmbët e tina, ose dy shputët e tina. E a thotë, walahu e titun ke e titin rahil. E a thotë, kursiju e lëshën një za, ashtu qysh e lëshën zërin, a i samari i deves, apo samari i kalit, dhe thotë kur ka në barë për mbi. Thot e lëshon një za, ashtu qysh e lëshon, dhe thot samari deves, apo samari kalit, apo i gomarit, kur ka barë të ranë për mbitër. Këtë hadith dhe transmeton Imam Ahmedi në librin e tina e sunne. Edhe gjithashtu, dhe thot e si të sakt, ose si hadith autentik, e vlerëson Sheikh Albani në librin që e thama herët, Mukhtasar al-Ulu. Me këto hadithe dhe këto athere, sakta, kuptojmë se Allah subhanahu wa ta'ala prej cilësive tina është edhe këmba apo shputa Allahut subhanahu wa ta'ala.
Mirë po, qështë kemi thonë më aherët, këtë cilësit Allah subhanët tala, ne e besojnë vetëm ashtu, që shkon apo i përket madhështis të Allah subhanët tala. Fa nuk e përngjasojnë apo nuk e shembëllojnë me cilësit e krejësave tina. Ashtu që shka thonë Allah subhanët tala, lejtë se kemi thlihi shejun, wa hos se mi ulbesir. As kush dhe as zë nuk e shembëllën Allah subhanët tala. Edhe aje shumë dëgjusi dhe shumë shikusi. Pra që shë shumë edhe që dëgjon shumë. Djetari Abdullah el-Gulejmani, kërë komenton, do thot, kapitullin e tauhidit, që është në Sahih Buhari, pasi që i përmen këto ethere që i përmenu më lartë, thot, fa fi mejmu'i hadhihi rriwajati, el-bejanu l-wadihu, bi anë l-kadame wa rrijle, wa kilahuma ibaratun an shejin wahidin, sifetun lillahi haqiqaten ala ma jeliku bi adhamat hi. Dhe me gjitha këto hadithë dhe thire, që janë të sakta, thot, bëhet të qartë edhe sharohet do thot që kama shputa apo kama thot, këto dy gjëra janë gjajshme dhe janë të njëjta, ndosht thuaj shputa ndosht kama, Allah subhanahu teala thot janë cilësitë vërteta edhe reale të Allah subhanahu teala. Pra nuk do të kuptohen vetëm si metafora apo në kuptimin alegorik. Mirë po thot do të mi besu këto cilësitë Allah subhanahu teala ashtu që shkojnë me madhështinë apo përshtaten me madhështinë e Allah subhanahu teala, pra që nuk i përngjasojnë as kujt prej krijesave të Allah subhanahu teala. Mirë, edhe cilësia në vazhdim është rahmetu, rahmet apo mëshira Allah subhanahu teala. Kjo cilësi pohohet me Kur'an dhe Sunet. Edhe gjithashtu prej kësaj cilësie janë edhe dy emrat e Allahut, Ar-Rahmanu edhe Ar-Rahimu. Do të përmendja këtyre dy emrat të Allah subhanahu teala, Kur'an dhe Sunet është shumë e shpesht. Po ne pi përmenu me vetëm disa prej ajeteve, ku Allah subhanët ala për shambull me afton ajeti surën Fatiha, ku dhe Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Ar-Rahman Ar-Rahim. E gjithë lavdia i takon Allahot, Zotit bodve, që është Ar-Rahman, e gjithë më shëshme dhe Ar-Rahim, më shirë plotit. Kur se saj përket, mshirës Allah subhanët ala, Allah kur i përshkru në robët e tina, thot, robët e tina dhe voqëm, ula i ke jërgjune rahmet Allah, ata shpresojnë mshirën e Allah subhanët ala. Wallahu ghafurun rahim. Edhe Allah është shumë falës, edhe është shumë i mëshirshëm. Pra ajete në surën Bekara, ajete 218. Kurse argument për sunetit, mjafton, do thotë si argument për shëndetja jonë e përditshme. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Salami që mbi ju dhe rahmeti ose mëshira Allah subhanahu teala. E për këtë thotë, ka hadithe shumë të sakta që kanë ardhur për pejgamberin. Gjithashtu është edhe hadithi që e transmetohen Bukhari Muslimi i Ebu Hurajres radiallahu anhu, ku pejgamberi sa sëmë ka thonë, lama khalak Allahu l'khalq, pasi që Allah subhanahu teala i ka kriju gjitha krijesat. Ketebe fi kitabin fa hua indehu fauqa l'arsh, dhe ka shkruar me një libër i cili është tek ai mbi arsh. Pra libri është Allahu mbi arsh, thotë edhe në atë libër ka shkruar, inna rahmeti taglibu au ghalabat ghadabi, që mëshira jam e ka të i kalu ose e kam poshtë hidhrimin dhe zemrimin tim. Pastaj edhe ma e të kemi përmend dallimin mes Rahman e Rahim, që e kam përmend djetart, që ka thonë Rahman është, Rahman Allah subhanahu teala është i gjithë mëshirshmi, ose që mëshira tina ka përfshi çdo kën. Kurse Rahim, thotë Allah subhanahu teala është, thotë vetëm për disa robë në ditën e kiametit. Kurse Ibn al-Qayyim e bjen një dallim tjetër, thot Rahman është soj përket cilësis të Allah subhanët ala si veti ose si cilësi vetore tina, si cilësi qënësore Allah subhanët ala. Kurse kur Allah subhanët ala vepran me këtë cilësi, atër është Rahim. Kur Allah subhanët ala vepran edhe mshiron rapt, atër është Rahim. Mirë po si cilësi qënësore dhe vetore të Allah subhanët ala, atër ajo është Rahman. Ajo është Rahman. Cilësia tjetër në vazhdim është rrezku, furnizimi. Po për cilësive të Allah subhanahu teala, me cilat vepran Allah, e cila pohohet me Kur'an dhe Sunet, është ar-rizqu, furnizimi. Ar-rizqu. Kurse emrat që kanë bënë me këtë cilësi të Allah subhanahu teala janë dy. Ose është ar-rizqu, shumë furnizusi, ose ar-raziqu, furnizusi. Argument për Kur'anit është ajeti në surën Nahl, ajeti 114, ku Allah subhanahu teala thot: "Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba." Hani prej asaj që ka furnizuar Allah subhanahu teala, cilat me gjëra që janë të halal, që janë të lejuara dhe që janë të mira.
Pasaj në surën Hajj ajeti 58 thot la yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Kur i përmend disa prej veprave, cilësive, trovave të mirë, thot që Allah subhanahu taala këtyre njerëzve kom i dhënë rrezik të mirë, po qëllimi shpërblim ditën e gjykimit. Kom i dhënë rrezik të mirë. Wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Edhe thot Allah është më i miri i furnizuesve. Allah është më i miri i furnizuesve. Këto përmend raziqin, po që prema të Allah subhanahu taala është ar-razik. Kurse në surën Dhariyat ajeti 58 Allah thot inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Thot vërtet Allah është ar-razzaq, shumë furnizuesi, i fuqishmi edhe i plot pushtetshmi. Në hadithën e Ibn Abbasit, cilën transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, pejgamberi sa sa ka thonë, "Law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana." Thot kur dikush për juve vjen i afrohet gruas tina, atër le të thot bismillah, edhe thot o Allah na largo shejtanin, edhe largo shejtanin për asaj që na furnizon neve. Do thot për fëmijë është fjala. Ata thot pejgamberi sa sa Allah e urun që mos më afro shejtani, edhe mos më përzi, do thot në fëmijën e tina. Pastaj në hadith tjetër pejgamberi sa sa thot, hadithin transmeton Enesi, edhe transmeton te Imam Ahmed dhe Abu Daudi, edhe të tjerët, thot inna Allahe huwa al-musa'ir, thot vërtet Allah është ai i cili i vendos çmimet. Pra Allah me kaderin e tina vendos sa a kanë veqen çmimet të lashtë apo të ulta. Këtë hadith për jam e ka thonë kër një kohë janë ngritë shumë çmimet me dine, edhe ka nardhë ju në ankute për jam e sasom ka thonë urnoj njerës që mi zbritë çmimet. Atër për jam e sasom ka thonë Allah është ai i cili i vendos çmimet. El qabidhu al-basit, thot aje është që e shtrëngon furnizimin në rizkun e dikujna, apo e liran ato, e dhe zgjeran, do thot i e frizk shumë. Ar-Razzaku, thot aje është shumë furnizusi. Thot këto ishën disa prej argumenteve prej Kur'anit edhe sunetet që tregojnë se prej cilësive të Allah subhanahu taala është edhe furnizimi. Kurse në transmetim tjetër, në këtë hadith thot ar-Raziku, është furnizusi, Allah subhanahu taala është furnizusi. Ibn al-Qayyimi në nënijën e tina thot wa kedhalika ar-razzaku min ismaihi, dhe gjithashtu prej emrat Allah është ar-razzak, wa ar-razku min af'alihi nu'ani, kurse ar-razku që është pi veprave të Allah subhanahu taala thot është dy lloje. Djetari i madh al-Harraz kur i komenton këto thot wa min ismaihi subhanahu ar-razzaku wa huwa mubalaghatun min ar-razik, thot prej emrat Allah subhanahu taala është ar-razzak. Thot edhe kë emër, thot është i derivum ose i priardhën për emrit ar-razik, furnizusi mirë, po të regon hiperbolizim, do dhe që Allah subhanahu taala furnizon shumë, ar-razak që Allah subhanahu taala furnizon shumë, li delaleti alel kafra, thot këtë emër të regon për shumësi, do dhe që Allah subhanahu taala jep shumë rizk robëve ti. Me khudhu min ar-razqi bi fethi ar-ra'i alladhi huwa al-masdar, thot kë emri Allah subhanahu taala është marr ose ka ardhur prej emrit, prej cilësisë së Allahut ar-rizqu, e që është thot emri foljor, pra që është furnizimi. Po ar-rizqu është furnizimi. Wa amma ar-rizqu bi kasriha fa huwa li ibadihi. Kurse ajo rizq, po që është e njohur edhe na, themi rizqu i Allahut, thot kjo është ai furnizimi që e jep Allah subhanahu taala robërit e tij. Po si vepër Allah subhanahu wa taala është ar-rizq. Po emër foljor, do thot si vepër Allah subhanahu wa taala është ar-rizq, furnizimi. Kurse kur ti e jap furnizimin robërit e tij, atë quhet rizq. Atë quhet rizq. Do në gjuhën arabe ka dallim, edhe pse shqip nuk ka shumë dallim. Alladhina la tanqati'u anhum amdaduhu wa fawadiluhu tarfat 'ain. Fat rizqu është ajo që Allah subhanahu wa taala ja jap robërit e tij, e thot ajo është rizq i cili nuk ndërprehet kurrë. Atë Allah subhanahu taala vazhdimisht ia provon ti për ndihmën tina, për mirësive dhe dhuntive tina, që thot ato nuk ndalojnë as sa një hapje apo mbyllje e syrit njeriu. Po kur nuk ndalet rrezikoi njeriu, Allah subhanahu taala vazhdimisht e furnizon njeriu me rrezikun e tina. Wal rizqu kal khalqu, fat rizqu si vepra Allah subhanahu taala është
si kurse krijimi. Pa marët kemi thonë që Allah subhanahu wa ta'ala për cilësive tina është krijimi, që krijan. Mirë po krijim quen edhe krijesat e tina. E krijesat e Allah subhanahu wa ta'ala edhe pse quen krijim nuk janë vepër apo cilësi Allah. Po krijimi është vepër Allah për mes cilës ose cilësi Allah për mes cilën Allah vepran edhe krijan. Kurse krijesat e tina edhe pse quen krijim, po ne theme që kjo është krijimi Allah, ajo nuk do thotë që është cilësi Allah. Edhe në këtë rast të furnizimi. Po furnizimi është vepër Allah, cilësi Allah me cilën ai ju jep provë ti. Mirë po rrezikun ose furnizimin cilën ata e kanë, po ushqimin, pijen edhe tjera rrobat këto nuk janë cilësi e Allahut. Prandaj thotë ismun li nafsi shay alladhi yarzuqullahu bihi al-abd. Po rrezik quhet emri i asaj gjëje me cilën Allah subhanahu teala i furnizon ose e jep robërit ti. Robërit ti. Fa ma'na ar-razzaqu al-kathiru ar-rizq. Prandaj thot ar-razzaq si emri Allah subhanahu teala kuptimi i tij është ai i cili i jep shumë rrezik robërit ti. I jep shumë rrezik robërit ti. Sifatun min sifati al-fi'li, e thot është cilësi e veprë, pi veprave ose cilësi me cilën vepron Allah subhanahu wa taala. Wa huwa sha'nun min shu'uni rububiyyatihi 'azza wa jalla. Gjithashtu thot kjo cilësi Allah subhanahu wa taala është prej kuptimeve apo prej domethënieve të rububiyyes të Allah subhanahu wa taala. Fot që Allah subhanahu wa taala zotron edhe e sundon këtë kozmos, këtë univers. Por derisa Allah subhanahu wa taala zotron, atëherë Allah subhanahu wa taala dhe i furnizon krijesat e tina. Nuk i lën pa rrezik. Po vazhdimisht Allah subhanahu wa taala ja u çon rrezikun. La yasihhu an yunsaba ila ghayrihi. Prandaj thot rrezku nuk lejohet me u atribuo dikujt tjetër përveç Allah subhanahu wa taala. Por rrezikun që ta ka dhënë Allah subhanahu wa taala duhet me adresu edhe atribuo vetëm Allah subhanahu wa taala. Nuk lejohet me atribuo dikujt tjetër përveç Allah subhanahu wa taala. Wa la yusamma ghayruhu raziqan. Prandaj thot nuk lejohet që dikush tjetër përveç Allahut më quajë furnizues. Po vetëm Allah është furnizuesi. Kama la yusamma khaliqan. Po ashtu që nuk lejohet që askush tjetër përveç Allahut më quajë krijues. Prandaj thot Allah subhanahu wa taala me një ajet thot qala Allah taala Allahu alladhi khalaqakum. Allah është ai i cili ju ka kriju juve. Thumma razaqakum. E pasi që ju ka kriju, thot ai është ju furnizon juve. Ai është ju ofron rrezikun juve. Thumma yumitukum thumma yuhikum. Thot pasi thot ju ka kriju dhe ja ka dhën rrezikun, furnizimin që më jetu ju, thot pas sajna ju bën me vdek juve. Pra ja merr shpirtin. Thumma yuhikum, thot pasoj prapë kemi ngjall. Për pas vdekjes prapë keni marrë ngjall. Fal arzaku kulluha bi yadillahi wahdahu. Prandaj thot rrezikat, furnizimet, gjitha janë në dorën e Allahut subhanahu wa taala vetmit. Po rreziku edhe furnizimet gjitha janë dorën Allah subhanahu wa taala vetëm. Fa huwa khaliqul arzaqi wal murtaziqa. Pra Allah thot është ai i cili ka kriju rrezikun, furnizimet, edhe i ka kriju të furnizuarit. Pra njerëzit, aty në që e furnizuesi. Allah është krijuesi i vetëm edhe i rrezikut, edhe të thot edhe i furnizimet, edhe i atyre që i furnizon Allah subhanahu wa taala. Wa musiluha ilehim. Gjithashtu thot Allah është ai i cili ja jep i vetmi këtë rrezik robërve tij. Wa khaliqu asbabi tamattu'i biha. Fot Allah subhanahu wa taala është krijuesi i shkaqeve për mes cilave njeriu do thot kënaqet me rrezikun që ia jep Allah subhanahu wa taala. Pra Allah subhanahu wa taala është ai i cili ka krijuar ato shkaqe për mes cilave ti fiton rrezikun edhe kënaqesh me atë rrezik që ta jep Allah subhanahu wa taala. Fal wajibu nisbatuha ilayhi wahdahu wa shukruhu alayha fa huwa mawlaha wa wahibuha. Prandaj thot është obligim për çdo musliman që këtë rrezik ose çdo furnizim që ajo Allah subhanahu wa taala më atribu vetëm Allah subhanahu wa taala. Edhe pas saj, thot më falëndrua Allah subhanahu wa taala për atë rrezik që ka dhënë. Thot prandaj vetëm Allah subhanahu wa taala është kujdestari, apo ai që kujdeset për rrezikun ton, edhe vetëm Allah subhanahu wa taala thot është dhuruesi i tina. Po përderisa është kështu, atëherë do të falëndrohet vetëm Allah subhanahu wa taala, edhe ti adresohet i gjithë rrezikut dhe furnizimit vetëm Allah subhanahu wa taala. Mirë, për cilësive tjera është rrushdu, udhëzimi apo orientimi. Kjo është cilësia e Allah subhanahu wa taala. Edhe është pohu për pejgamberin sa sa në hadithin që e transmeton Tirmidhiu që thot el imamu dhamin, imami është garant, wal muadhinu mu'taman, kurse muezini është ati që ju ka besu çështja. Po është ai i cili do të jetë i besueshëm.
Allahume arshidil e imme waghfir lil muezzinin. Prandaj thot o Allah, e ka lut pejgamberin, sa son ka thon o Zot, orientoj, drejtoj imamat, edhe faljau muezzinove. Faljau muezzinove. Pra imami është ai i cili ka marr në garancion namazin e tjerëve. Prandaj do të më kryej ato ashtu siç ja ka obliguar Allah subhanahu teala. Kurse muezzini edhe ju ka lën amanet që me thirë zonin kohën e caktume. Prandaj ju ka besu kjo detyrë, shto që do të me qunë venë amanetin që ju ka besu. Edhe për jam e sëmë këto po lutën me këtë cilësi. Edhe thot, o Allah, ërshid, o zëj apo orientoj imamat, kurse falja u muezinave, nëse gabojnë jo qëllimisht. Khatabi, në lirën tina, shenu dua, thot, ërshidu. Ërshid, që është cilësi Allah, thot, huë lëdhi ërshid e lëkhalka ila mesalihihim. Që është kuptimi i rëshdit, si cilësi Allah, fëtë rëshid është aj, pra Allah subhanët ala, i cili i ka orientua po uzu ropët e tina edhe kriesat e tina dherit drejt interesat dhe dobive tyne. Pra kjo është për i cilësijet Allah subhanët ala. është aj i cili të orienton ty, të uzon, drejton dhejt interesat dhe dobive tua. Fe'ilun bimana mufil, wa jekunu bimana l'hakim wa dhir rështi. Të të ka dhe një kuptim tjetër, rëshid. Dhe të është aj i cili është i urti. Pra i cili urësia tina ka rritë për sotëshmerin. Po, i urti, Allah subhanët tala është, urësia tina është absolute. Po, urësia tina ka rritë për sotëshmerin. Thot le istikamet i të dbiri hi, o i sabet i hi, i fi e faali hi. Pse dhe thot, rëshid është i urti, ose i urti cili ka rritë për sotëshmerin e urësia tina, thot, për arsye se aj, në këtë administrimin, apo regullimin e universës që a bën, thot e bën njërën ma drejt, njërën ma të plot, ma të përsosën. Edhe gjithmonë thot e qëllon drejtën e vërtetën e veprat e tina. Po nuk ka mundësi që Allah subhanahu teala me gabu. Për arsye se ajo është i urt, do thotë urësia e tina është e përsos. Ibnul Kaimi në nuninë e tina thot, wa huwa ar-rashidu, fa qawluhu wa fi'aluhu rushtun, wa rabbuka mursidul hayrani. I përmend këto dy kuptime të fjalës rashid. Thot Allah subhanahu teala është rashid. Prandaj thot, gjitha fjalët e tina, edhe gjitha veprat e tina janë drejta. Po, Allah subhanahu teala gjithmonë fol drejt, e fol vërtetën, edhe gjithmonë vepron drejt, edhe do thotë ja shëllon vërtetës. Wa rabbuka mursidul hayrani, thotë gjithashtu për këtë soi cilësi të Allah subhanahu teala kuptohet edhe kuptimi tjetër ose i dytë, që thotë Zoti yt është ai i cili uzon apo orienton atë person që është i hutuar. Thotë ai person i cili është në konfuzion nuk din kam ia mojt. Po Zoti yt thotë është ai i cili e orienton e uzon këtë person. Wa kilahuma haqqun, fa këto dy kuptime janë të vërteta, sa i përket kësaj cilësie të Allah subhanahu teala. Fa hadha wasfuhu wal fi'lu lil irshadi dhaka athani. Pra këto janë dy kuptime, një është cilësia Allah subhanahu teala, me cilën ai cilësohet, pra që është fjalët e tina edhe veprat e tina janë drejta dhe gjithmonë Allah subhanahu teala afat edhe vepron të vërtetën ose drejtën, thotë edhe dyta është vepra Allah subhanahu teala që është se Allah i orienton apo i udhëzon robët e tina. Djetari i madh al-Harras thot, qala al-Allamatu Sa'di rahimahullah fi sharhihi li hadha al-ism al-karim. Po djetari i madh al-Sa'di, çka qen hoxha i Sheikh Uthaymeenit, thot kur e komenton dhe shpjegon këtë emër fisnik të Allah subhanahu teala ka thon, yani an ar-rashid huwa alladhi qawluhu rushtun wa fi'luhu kulluhu rusht. Po rashid është ai i cili gjitha fjalët e tina edhe gjitha të veprat e tina janë drejta. Po në gjithmonë Allah subhanahu teala fol edhe vepron drejtën edhe të vërtetën. Wa huwa mursidul hayrani dhalli. Sot edhe kuptimi tjetër është i kësaj cilësie të Allah subhanahu teala është se ai uzon apo orienton atë person i cili është i konfuzuar, i cili është i hutuar edhe është në humbje. Po nuk din, nuk mundet me gjetë rrugën e drejtë. Fa yahdihi ila siratil mustaqim bayanan wa ta'liman wa tawfiqan. Për kësaj cilësie thot kuptohet që Allah subhanahu teala këtë person e udhëzon në rrugën e drejtë, duke ia sqaruar cila është rruga e drejtë, duke mësuar vetë personin cila është rruga e drejtë edhe duke i dhënë sukses që më ndjek rrugën e drejtë. Po kjo është pi kuptimeve të emrit ose kësaj cilësie të Allah subhanahu teala. فالرشد الدال عليه اسمه الرشيد وصفه تعالى. فعندما يثوت الرشد وسورينتيمي
rrushti ose do thot që Allah subhanahu taala qellon gjithmonë vërtetës, edhe flet gjithmonë vërtetën edhe pran vërtetën e drejtën, po kjo vjen prej emrit të Allah subhanahu taala Ar-Rashid, e kjo thot është cilësia e Allah subhanahu taala. Wal irshadu li ibadihi fi'luhu. Kurse kur ti udhëzon e orienton robët e tina, po kjo është vepra e Allah subhanahu taala. Po me cilën vepron Allah subhanahu taala. Pse edhe më herët e kemi sqaruar se ka dallim mes veprave dhe cilësive të Allah subhanahu taala. Mirë, këtë djetarë këtu po përmenë që pjama të Allahot është Rashid. Mirë po, ne edhe me herët kemi thonë që për me pohu në emër të Allahot subhanahu taala, do të me pasë argument për Kuranit dhe Sunet. E, për këtë nuk ka argument. Mirë po, që shë e panë disa për djetarëve thonë që pjama të Allahot është edhe Rashid. Mirë po, rrës kësaj qështje, do thotë, kjo qështje përkanë shërtim dhe studentë më të tjeshëm. Po ka vërtet argument edhe lejohet që me quajtë Allah subhanahu taala Rashid apo jo? Mirë po, si cilësi Allah subhanahu taala na themi që Allah është Ar-Rashidu. Po është ai i cili gjithmonë flet edhe thon vërtetën edhe drejtën, edhe është ai i cili uzon rrobat e tina që kanë humbur rrugën e drejtë. Mirë, cilësi tjetër Allah subhanahu taala është Ar-Ridha. Kënaqësia. Po që Allah është i kënaqur me disa prej rrobave të tij. Allah është i kënaqur me disa prej rrobave të tij. Kjo është për cilësive veprore, fiilia, pra veprore, me cilat vepron Allah subhanahu taala, dhe është khabirie, pra që do të pohohet me Kur'an apo me Sunet. Argument për Kur'anit është ajeti Allah subhanahu taala në surën Maide, ajeti 119, kur flet për sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata të cilët i pasojnë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në rrugën e tyre drejt. Fot radhiyallahu anhum wa radwan. Allah është i kënaqur me ta, edhe ata janë të kënaqur me Allah subhanahu taala. Gjithashtu në surën Feth, ajetet 18, Allah subhanahu taala thot: "Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara." Fadha Allah është i kënaqur, edhe ka qenë i kënaqur me ata besimtarët, cilët ta kanë dhënë ty besatimin nën pemë. Don kjo ka qenë ajo marrëveshja e Hudejbijës. Pra kur muslimanët kanë shkuar me bë umre, mushrikët e Mekës i kanë pengu, atëra ata ja kanë dhënë besën pejgamberit sa son që kena luftu, edhe kena do të thotë kena me luftu dërë në fond, vetëm nëse na urdhon ti që me hynë Mekë dhe me bë umrën. Mirë po pastaj ka qenë utësia Allah subhanahu taala, Allah subhanahu taala ka ndërhyrë me shpallje edhe ka arritë te marrëveshja e Hudejbijës, e cila ka qenë shumë e dobishme dhe më e lavdërshme për muslimanët sesa me fillu luftën. Gjithashtu është ajo lutja e cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bën vitër. E disa djetarë thonë që kjo bëhet në duan e kunutit, e disa tjerë thonë bëhet në vitër, mirë po para se me dhonë selam. Në hadithi ka ardhë që pejgamberi sa sonë këtë lutje ka bëhet në vitër, pa kudo që të bëhet është e lejume që kjo lutje mu bëhet. E është hadithi Aishës radiallahu anha që e transmeton muslimi, ku pejgamberi sa sonë ka thonë: Allahume inni e udhu bi ridhake min sakhatik. O Allah, unë kërkoj mbrojtje me kënaqësin tane prej hidhrimit apo zemrimit ton. O bi muafatik min uqubatik, edhe kërkoj mbrojtje me shpëtimin ton, to që i shpëton robët e tu prej dëshkimit ton. Bile thot, vazhdon hadithi, o bi kemink, kërkoj mbrojtje me ty prej teje. Po qëllimi është, thot me kënaqësin ton e qysh ka fillimi hadithit prej hidhrimit ton, apo me shpëtimin ton prej dëshkimit ton. Gjithashtu hadithi tjetër që transmetohet muslim, është pejgamberi sa sa më ka thonë: Inna Allahe yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah është i kënaqur për juve që mi vepru tri gjëra, edhe ju urren që ju mi vepru tri gjëra tjera. Fët yarda lakum en ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an. Fët kënaqet kur ju adhuroni Allah subhanahu wa taala dhe nuk i bëni shirk atij, nuk i shoqëroni asgjë edhe askën e adhurim. وانتعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ofaqë gjithë ju të kapni bas lëtarit Allah subhanahu taala dhe të mos përçohani. ومن والله الله امركم وان تناصحوا من والله الله امركم. Fatallahu gjithashtu është i kënaqur që ju me këshillu atë person i cili do thotë Allah subhanahu taala ka dhënë mundësinë që më kanë në pozitë për mbi juve, pra më udhëhesh juve. Pra çdo person i cili ju udhëhesh juve, pavarësisht është fjala për çështje dunjas apo të fesë, thot Allah është i kënaqur që ju nëse shihni ndaj gabim apo në shëmtaj, me shkollë me këshillu për hir të Allah subhanahu. Fatwa yakrahu lakum thalathan wa yurin tri gjëra tjera, el qila wal qal, thashë thamët.
i urrejnë që jo do thot me bajt fjall thashe thamë ndërmi vete va i dhaat u lmal va këthre të sual va i dhaat u lmal thot edhe urrejnë që jo me pyt shumë pa për janë e samë e ka tregu që Allah subhanahu wa taala e ka urrejnë që sahabet me pyt shumë pejgamberin sa sa për çdo çështje a thot va i dhaat u lmal edhe urrejnë që jo do thot me hum pasurin pa dobi do thot vetëm me shkatru pasurin e juve pa përfitu për asaj pasurim. Mirë, Ebu Ismail e Sabuni, në librën e tij në Aqidatu Salaf, Ashabi al-Hadith, aqidja, cila ka qenë aqidja selefit, po pasuzve të hadithit për nga me sasom fat, va ke dhalike i kulun, ej al-Ithbat, gjithashtu thot e ahlesunet i thojnë, pra pohojnë, fi gjemi i sifatin leti, nezële bi dhikri hal Kur'an, pra i pohojnë gjitha cilësit, cilat i ka zbrit Allah subhanahu taala dhe i ka përmend në Kur'an apo në Sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wa waradat biha al-akhbaru as-sihah. Po do se janë përmend në hadithet e sakta të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe fillon i përmend këto cilësi. Fat min as-sam'i, pe tyre është dëgjimi i Allahut, wal basari shikimi i tina, wal ayni syri i Allah subhanahu taala, war ridha, edhe përmend këto cilësi. Fat edhe kënaqësia e Allah subhanahu taala was sakh. Edhe hidhrimi vërtet zemrimi i Allah subhanahu taala. Wal hayatu jeta Allah subhanahu wa taala pastaj vazhdon mi përmend cilësi tjera mirë po ajo që vani intereson është se te ehlu suneti apo te akidja e selefit do muslimanëve të parë tri gjenerata të para gjithë ata kanë pas konsensus po kanë pas pajtueshmëri ndërmjet vetë që prej cilësive të Allah subhanahu wa taala është edhe kënaqësia e Allah subhanahu wa taala mirë mos më zgjat më shumë po mjaftoj me kaq e inshallah ndër stashme do ti شبيغوهم هذا السلسي تعرش ما الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه